General Nerón. Qashtë shumë. Shumë traume. Tash ato në tafë do të mëndë dhe të thamë ka një. Jo, ku mi me thonë të trupa, jenë a di jenë për afërsirë të nacionën në Serbi. Shfarë se kanë thonë që i kanë... Çështja që ngërthen rreth dialogun është edhe çështja e pagjetur ose ndryshe quhet të zhdukur. Kjo është një ndërkrimet më thranda që ka kryer Serbia gjatë luftës. Po gjithsesi do shtrohet, se posaçërisht po e them se të gjithë personat të zhdukur janë varroz ose janë rivarroz në bazë të një programi, një plani të Serbisë. Serbia, regjimi Serbisë i ka gjitha të rënat e lokacioneve, ku janë varros personat të zhdukur. Për këtë arsye është dashtë edhe më parë, por edhe tash duhet të bëhet një presion të kërkohet gjithsesi të tregohen vendet ku është varros, ku janë varros viktimat civile të luftës, viktimat shqiptari. Lidhur me kompenzimin e dëmëve të shkaktuara nga ana e Serbisë gjatë luftës, tani për tani nuk është kjo është çështje, por kjo nuk e përjashton që në një të ardhme të afërt, se pak më të lartë të shtrohet. Për shkak se edhe dëmtimet, djegjet, gjaçkitjet janë krimet të luftës. Edhe po të kishim qenë, se po të ishim antar të organizatës kombë bashkura, si mas regulatives juridike aktuale, të Tribunalit Hagës dhe konventa e tjera, shtetin nuk mund pa ditet për gjenocid, por personat të cilet kanë planifiku, kanë organizue, kanë urdhrue dhe kanë krye. Këto katër kategorien, si penalisht të përgjeshëm për krimet të gjenocidit. Milošević-i se ka vrarë kërken, por ai ka planifikue, Šajnović-i e tjera, ai ka planifikue, ka organizue dhe mande kanë ekzekutue kriminalet konkret. Shteti mund të paditet për kompenzimin e dëmit, këtë rast të miliarda të pasurisë që ka asgjastu, që ka shkatru dhe që ka plashkit në regjimi sërgjës. Ka shumë elemente që është kryer krimi gjenocidit. Mirë po, për me padit Serbin për krimin gjenocidit, këtë Kosovën tonë do të formohet një ekip e ekspertve, për i 3 ose i 6 ose 7 vjetë, punoj një vjetë a 2 vjetë, gjitha aspektet e krimin gjenocidit të elaboron dhe të provohen me fakte, me prova, edhe mandet për një. Për nërshë me fjalë, nuk do të këtë.